Nga seansa gjyqësore të zhvilluar për Tire Al Dervishin, sanitarin që i kërkoi 8 milion lekë të vjetra vajzës së një pacienteje që ishte prekur nga COVID-19, e pandehura shoqëroi vetëm nga një oficer e policie. Avokati i saj nuk ishte i pranishëm në seancën e parë për caktimin e masës së sigurisë. 58-vjeçarja ka thënë se kishte komunikuar me të, por nuk i dinte arsyet pse ai nuk ishte paraqitur. Prokuroria ka nisur hetime dhe për 4 punonjës të tjerë të spitalit, ndërsa në ditët në vijim pritet që të merren edhe dëshmi të stafit spitalor të shefqet ndroqit, të cilët mund të kenë informacion për mashtrimin e sanitarës. Tire Al Dervishi akuzohet për veprën penale mashtrim më shumë se një herë. Kujtojmë se rasti u denoncua 2 ditë më parë në emisionin investigativ Stop nga vajza e një paciente me COVID-19, e cila rrëfeu se 58-vjeçarja prezantohej si infermiere dhe i kishte marrë 8 milion lekë të vjetra.